mbrëmjen e djeshme, është rikthyer sërish në ekran emisioni për fëmijë në kurthin e Peter Pan. Këtë herë ishin 12 gazetarë të vegjël të rinj që do i drejtojnë pyetje të sikletshme personazheve të ftuar. Mbrëmjen e djeshme përballë tyre ulën Delinda Disha dhe Adi Krasta. Ky fundit si rallëherë na tregoi një tjetër anë të tij që nuk e ka shfaqur kurrë në ekran. Edhe pse Krasta është vazhdimisht prezant në televizion, nuk e kemi dëgjuar të flasë shumë për jetën e tij personale, për atë që publiku është shumë kurioz. Mirpo dje ai nuk i shpëtoi pyetjeve pikante nga gazetarët e vegjël që ishin të interesuar për shumë detaje. Një nga pyetjet që i tërhoqi që më shumë vëmendjen Krastës ishte ajo e Kleas. Vogëlushja e pyeti nëse ai ka qeshur apo ka qarë kur është martuar, dhe përgjigja e tij i habiti të gjithë. Krasta tha se ai është arratisur, duke ikur nga dasma para kohës së bashku me gruan dhe i lan dasmorët që të festonin padhëndrin e nusen. Klea, po qefi madh shumë? Ai qefi madh sa nga dasma ime në fund nga ora 12, ikëm ne si burrë grua. Kishin ardhur njerëz nga jashtë që bënin qefin e tyre, tha Krasta, dhe shtoi se me bashorten e tij e quanin si një dasmë eksperimentale.